Po shumë thjesht i ka këto se gjetat me vizë. Me këtë pajisje të re, Alma Hoxhaj nga Gjakova do të mund të regjistroj çdo ligjërat në shkollë, e me pas t'i konvertoj ato edhe në alfabetin Braille. Këse, por edhe të tjera pajisje e aparatura, ju shpërndan të premten disa persona të verbër në Prishtinë. Ato mundësuan fal bashkëpunimit të shoqatës e tyre me organizatën ndërkombëtare Save the Children. Pajisje monitor Braille, dy prej tyre, të cilat mundësojnë që shkrimin e zi, të shfoqet në shkrimin Braille. Lloj i pajisjeve tjera janë diktafon, të cilat shërben për incizimin. Dhurata që u erdhen po konsiderohen më së të duarat nga përfituesit. Nuk kam pas mundësi me marë kërkon nota ose partiturat muzikës në Braille, gjë që është themelore, sepse është të më thonë libre që anë i ledzej veprat, edhe gjithmonë më është dorsht ose mi përësit prej ashtë, edhe që është dorsht dhe më thonë shumë e shpenzu. Nga shoqata thanë se patën shumë kërkesa për këto pajisje, ndërsa shtuan se u munduan që ato t'i shpërndajnë ku ishin më tepër të nevojshme. Janë identifikue nevojat më të mëdha rreth të verbëve që janë në studime. Pajisjet që u sollën të shoqata të verbërve kushtuan rreth 7000 euro.